Magjia e baletit klasik të Ukrainës, e njohur në mbar botën për profesionalizmin dhe traditën e saj, shumë shpejt do të prek dhe skenën e Durrësit. Një event magjik për mos humbur do të ngjitet në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu këtë verë. Yjet e baletit klasik të Ukrainës, të cilët vijnë për herë të parë në Shqipëri, në bashkëpunim me teatrin Aleksandër Mojsiu, studion e baletit Aldo Dance do të sjellin një premier absolute në vendin tonë. Në një nga ditët e premierës parashikohet edhe skena e Durrësit. Pregatitjet mësohet se kanë filluar dhe mbetet vetëm përcaktimi i datës së shfaqjes. Kjo verë parashikohet edhe mbushur me evente artistike në qytetin bregdetar.